përshëndetin jashtë, u këtë të rrështë video atë jetë. Let's go, kështë që vazhdojnë, këtë herë jena edhe a petë me një video të It's My Love. Dë me thonë vëtë sa e poshë i kështë dollën projmi, edhe let's go të këshyrëm. Dë me thonë të ashtë titulli ka vinë pletë bukuroshe në X-Kane, këthejet sa idea i kënë odora, mira shpif për ta bërë gjeloze fidanin. Ha, dhe dhe. Këgja interesante, pas ka shumë sene për çka me foljën. Pas ka tepër shumë, kështu që ja, këga po duket interesant. A e një mirë, sa kini punë? Kështu ja e mirë. Si ja e mirë. A e një mirë, sa kini punë? Kështu ja e mirë. Si ja e mirë. Alan, a mui dole? Si ja e mirë. Au bon. Bune vjerë, Alan. Kësme. Dash, si je, a i mi. Ja, gjithmonë të këshit i lo për para, bukroshe. Bravo! Si të kalë të? Shabu? U longë Samil. Mësi ke posë kështë në atë? Ki flejtë të... A i Michelangelo? Mështë të së dhjetë. He, Shaki? Shushua e shmala, veç për nërëshoj qdo ditë më dhejpër. Në kemi një sjove në matete, It's My Love-et. Pas kanë gjithë thjerë, dhe pas kanë putë kallë. Dhe do të flasim për dashuriat, për temat të ndryshme të rinjës. Sonte, Dashi, Antigona, Djemt edhe Vajzat. Po thëmë Vajzat, sepse... Të diku shta, tha, shka dojnë me bo këta Djemt vish me Karrika, tha. Dikush, ki shkru koment, tha, me Karrika. Dal, ju kemi thonë, ka dal, ka dal, jere bim, djem, mas në qika, mas në djem, ka dal, ka dal. I ftojmë skenë me radhë, i kemi tri vajta. Sa ideja? E, uri këti sa ideja. Si e? Mirë. E mirë? Mirë, falim derit. Si po kalon? Mirë, i vësjene. Ku jeshe dyjo? Ja, e qik pushim, me pa e qik, a i mungoj këtura po jo. A, me pa e, ka shirët mja njizme. Po. E, qka thëshin dishka për shpenzime, kalon? Nuk e kam bërë për pjesën e shpenzime, kam bërë qik shu me pa reagimin e tunave, a po e ndjen mungesën time apo jo. Edhe ishte dhe një djallë që ishte të më kërku, po s'po e shof. E, a i djalli tash... A i më pas ka ndjen më shumë mungesën. A i djalli tash që shtu për shkom puna. Qërë që shështë, dërësa a im shkrujke ku i konti në emision të ka dvibër për Saiden, unë të kalzova që se i djallë dë marë për ti, është mje më smarti në emision e dy të ashoj ma ka për një me, për që ato e thashun edhe, e që i ka s'ka shpenzime, thashti, o biznismene, thash apo thëto një hek, a i tha i hek në shpenzimet, zdia ka hek në shpenzime ajo, për s'ka hek. Dërë të njës kemi parë gjë, për jatë shumë Pas Saidën tha unë, s'kom shka lypi, tha si unë për kleu për to. Saidëja erë dhe të shofim qa do bëjej, qa do jeti aftë. Po a i nuk e din që te ardhë. Po mi do e shofjej. Do e shofjej, kur ta shë emisionin një anë, të isha durimin matë madhë mi pas, jo me dojmë të vogël. Po orë, Saidëja unë s'kom shka lypi, se vetë tha, adoro, tha, e unë e produksion s'jom, tha, s'ma ka këthyja ajo, as dishka. Më pa që unë jam kontakt të në kuën me Saiden. Jo, kontakt nuk kemi shënë dhe njërë. Edhe tash, nëse ajo kuën kontakt me Saiden, Saidja ordë, ku është aj? E sharojnë këta dyja u kuën kontakt asë u kuën. Edhe unë jam kontakt me Shtetet Bashkuat Amerikës edhe di kush po bërë kretor apo kretore Amerikës i vetë, veç unë e di. Po së përdu me forë. Orna, sa ide? Përndej. Pa humë bërko, dhe dhe sa thomë unë fjallën pa humë bërko, unë vetë kam humë ko, të thonë qëtë fjallë. Dhe me thonë, s'ka nevoj, kur do me s'me humë ko, nuk thu pa humë bërko, se vesh pa humë. Kështu që i bje edhe kur do me aspigu dikuj që ta që pa humë bërko. Apet humë ko. Prap humë ko. Dhe më thonë, asë mos të ndoni, asë me asë pigu dikuj që da. Edhe të hupko. Po dhe, nga të hupko. Kështu që... Mos në hupko, Valen. Po, s'po du me hupko, pa unë burko. Ka petë. Dhe shpak të hupko, vjen kandidate ojsi.
Meja kandidate. Mirë se erdhe. Interesante. Qa këni bomër si vetë këtë ka 2 metra ferma. Ku me gjithë djemë la 2 metra. Qërej, a i sytë santimetri i kohaj. Tak, tarshon për qëtujt kalëzën. Si e mirë, si ndihesh, për i ka vje? Nga Tirana. Nga Tirana. Po, nga Shqipëria. Bukur shumë. Pse ke orë? Po na u përshtaj ka Shqipëria, kësa ide. Për një eksperiencë të re, për të njohur njerëz të rinj. Bravo. Zdo me të mundu shumë se gjithmonë prezentimet janë shumë si kleshme. Janë shumë si kleshme, kështu që unë presë. Urdhëno aty. Përshëndetje naçi. E dini se ja voj prezentime shumë gjata, se këtu e pak problema e puna pulpave të kombëve, për qëtu u dalë dhe ajo kështu, e valzimi, a din që... Nu, që shëpone e shqit valzim... E mu e shpesh, të ca... Ki valzim u de... Ku... Ana të kanë shpik... Pa humbur ko... A pet kena hub ko... Magi! Marigona, Magi. Magi. Magi, në se njohem, si e, mje. Mje, ka vire. A Magi, kërë, Magi, kërë, të taj homo. Qëto, pak më këne, edhe sa santime? Edhe paka, hajtë edhe një centimet. Ju përsh metra. Sko lidhe, e bajtamen. Po dhe po pash, në ka lëgjike me sytve, ke qkash, qash. Shon atje. A e mirë? Mirë, faleminderit. Mirë se ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Magi ka qenë në It's My Home? Po, kam qenë në dy sezona. Në dy sezonat? Erdha në shpëtem edhe në erë, se një vëtë keni bëjmë në qëmë pa mu, s'ko kuptem, kështë që. Edhe, e ke ardhur për famë, për... Urdhënane? Bok? Sa dush bok. Unë gjithë ditë në ho bok. Piskat pak se së dëgjojmë. Për me? Oke. A i tjerën tjetër furje ma ka dole, sa i tjoli s'po minë dhe furje ma ka dole. Oke. Me folja dhe një vesh. Ajde. Me shtengu kush. Fidoni, oke. Mira. A ki po në mision ku përshkun që i djali ish i bukër, këtë që i ka dojë marë për të tonë. A? Më s'nanin se me bo me një lazrojë. Unë e se kom këtë menem. Ti se ki. O, këgja, konë gjithjujtit por. Jo, e kom... Bashë pas ka qëtë menim, kur thonjë se kom qëtë menim. Jo, se kom heqë. Fidoni ju? As njënë ju, se jam urmë një fkrejt. Kur t'i një, e jap menimin për se cëllë. A di që qika të tjera ta shishleho për pak se të nga të thonë. Për Fidonin, për Fidonin, kretë të bëllo. Kë kë shumë, kumni, shumë qika që e dujnë. E une s'kom qef ato me konë. Hello? Që shpikeshët njërës. Farë kumë që i lëshaj, a. Me njerë, si ardhë, i lëshaj kumë që. Njëras. Falim dirë. Po mendoj që kam e posë ka gjarë rivalitet mes Mirës dhe kësaj vajzës. Jo për Fidonin, po kështë rivalitet nërë me dveti, se po amaron që kanë muhon shumë rivale, kanë muhon në... Së ka ka si tipe, ka ka shumë energjike. Edhe po vre që komënësi është pak edhe nga të muse, si tip ka ka nga të muse, që do me thonë po mi ka mi thonë fjollë. E pas ka me shku shumë me tension këj emision. Të shohim. Vjem, miq! Publike dashur, mos harroni, qërni qëtë numër, plus 383, 49, 412, 777, aplikoni, në WhatsApp. Jo vish me vetë dhe me thonë, a banu në kështu, a banu ashtu, shumë e kjartë është instruksione që japim, një video keni me dërgu, ku folni për vetën, lap telefonin, unë jam Valer Maloko, jam ka gjithar, po në qështu, qështu, po du më ardhë, kom pëlqim për këta ose s'kom pëlqim ose për syrje të rejet e tjera e tjera. Unë mu i me dhonë për emision këta, unë mu i me shfaq dhe shruj me shprej këto, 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 këto. Falim dirit, trak. Na shruj më qatë video, na pëlqeni. Këto vini. Arë që ashtu dash? Po, a vlen edhe për kështu, për shumëll që janë vojzën nërmali, jo vetëm gjata, a?
se vojzat janë abnormale, a çka doshte me thonë këtë sendash? Jo që janë modele. A pse këto jo normale, a çka? Këto po dogën shumë modele. Se këto s'besaj që mund me folë, zakonisht të që janë shumë gjata, ma shumë një vetin se modele dhe nashtë të sedis. Jo, mërdash. S'besaj që janë qkata, për jo, mërdash, a pse doshte zara më pësu me të shkurta? Ata që janë turta, janë më të shkata. Jam më të rrezikshme. Zakonisht jam mësu veç me hec, thot që janë më të gjata. U përpjek më të thonë kompliment, do ka njësi modele dhe është më thonë. Po më nohet më thonë kompliment, po më nohet më thonë kompliment, asa për që ta lecoj një jetën gjatat, kum ni, edhe kum parë në për video, për shemull, femna gjatë kushtën malinë në kuzhinë. Nuk i nevoj mi a blej ato shkallat, për me ypë mi rrisim rrinë vetë. Po që edhe hama shumë, shpenzime të moja. Mandej, ta lecoj një jetën femna gjatë, sepse kur kimi la perdat e mindru, nuk thot hajde me mindru perdat, edhe marimon nga dhe e këmale. Okej? Marimon. Qashtu. Edhe mas nej, femna gat, e shtin burin me dalë më dok bukës. Se zakonisht femna shkurt, burri gat kër është, nuk e shë burin si ka flok të krehen, i së poshti. A kështu e shë thot, që që tu, ndreshe që tu ka qëj fije. Vdi ka lecime, lecime të tila. Andikon, bojta, pjatë. Po, pata rastin sa të mi njoftu këtë vajzën e... E pas ka shollin interesant me pikturën e Mona Lizës të... të pikturët të famshme të Leonardo da Vinci-t. Interesant. Re, se... Po e borda me gjelbërte, me gjinë të spedi... Emri nuk po jam muaj bëna se... Ajsi? Ajsi, po. Ajsi, ajsi e akullt i bja. Ajsi, shqip e akullt. Ajsi duke shumë simpatike, knajsi që është me neve. Knajsi, po një. Magi, magin e kom për zemër ka shumë vjetë, edhe falimderoj që ishë bashkan gjitë këti stafi. Falemdir ty. Po ashtu edhe se i dhe mirë se u riktheve, ekipos venin këtot, ka qa ka riga për ty. Mu i bëllën me të dhënë një propozim. Po, ura. Thash, nëse mund është mire emru, di qysh adorën që ju ardhë. Ja, ledvun. Ja, ja, thire, thire në telefon. Ja, do atëhem sadist. Thire, thire, thire. Ledvun. Thire me kamerë. Jo, jo, jo. Jo, për një me jo, se me bo me thirë tash tojnë publika, që ku ka kona dorësh aty edhe vjen tash. Jo, e së shtu asë nuk e din. Në fakt edhe e ka pytë dikon, do këtë mirë në diku i shkruvje, a ka orë sa ideja? Si këna këty përgjigja. Për i nauti si këmë kazë. Për në? Qështë ta? Për i nauti si këmë kazë, si jo orë. Psa, tu ti si ki kazë, pëse? Po me i kazë, vesh kështë në zonë venë ma shumë. Bravo. Bravo. Po neve na vyn me zon vën më shumë çoke. Për konkurrencë po me zon vën më shumë. Ti ai tu jo buka kandidat bash ka të bën derd. Më zon vën më shumë. Skem Karriga. Karriga? Kshore? Au. Sa dungo. Asma. Shko bjej tri Karriga këtu le. Çu shko Karriga atje? Po pas na kshore ne vale. Në të shikne kjura. Mre, ajde publiku se she, vajzat e shojnë, thojnë për thë Driloni s'ka karrika, të ukon të nëta karrika të. Thojnë ku ka Driloni rëndë, gënjështar, nuk zgjedhin takim. Në është do mja zgjedhë, do mja zovanin ati djore që ka ma orën. Vindje më blëtë. Si bje tjetës. Nuk je vishaj. E meq me këtë, që repot e emri? E meq me më këtë gjithë, edhe pat një uftu. Magi, përshëndikë. Po e qartë magi këka. Se pas në gjopë ma e asës se kom këshirë e cma i homi më shumë pak nështë edhe të nishe u kom duke tha të nishe u kom po se kom gjopë shu që je këka interesant magi. Më falë të abona një pyjtim duke? Magi përshëndetje. A magi. Ja së pëm lini mirë, ja jeni shurë dhu. Ojsi, cëla ke ojsi? Unë, unë. Nëse kena nakëse. Ti dhe më thonë një ojsi, apo? Po. Aja është ojsi bukurush, ja. My name is Fire. Sa ki po duket ka fillu me njëherë pëlqimin? Valo pëlqim po edhe bukurushe.
Çka po mendon nisja pra për gjitha vajza? Çka po mendon se dhe djejnë janë ku për vajza? Oh, për krejt rana, po. Po, valen të rizja fiks. Mira. Që të cita shkutën pak? A bën, stop. Unë po fudit, të një fudit. A bën? A së di, në pak. Mira. Në dorë, se emruat, në falja dorë, du të ashoj që jem të tirë këto. Oshë qike mirë. Shnet. Magin sot dhe por. No answer. Po më vjen mirë se posh. Edhe mua faleminderit. Kam respekt për ty edhe pse nuk jena njoft ndërkohë këtu. Sa i dhenë kom njoft para një emisioni, është shumë vojzë elegante e mirë. Po ja, çe çika shumë e bukur. Ai si më bukur, ha? A ti pëlqen jo? A bjem në duar tërkit për këto. Dua, dua. Po më. Brilon? Po. Po, për vojzat? Po? Po? Po, hajde drinqe. Amedi, po? Po, Valen? Po. Po? Ja, jo. I ka hi virusi. A, për vojzat, mirën për njohëm. Kompliment, Agi. Njënës nuk po gëzëjsh të asë mi full. Pse? Mu ka jëvnu dhe shka. Për shka? A me di për shka i kisha full. Jo, ti e di shumë mirë. Jo, se ti i pëti gjybe. Edhe nuk është e vesh kjo, tuk e dnu. Për ti në backstage aty s'na le t'guja të full, këtu s'po full, në backstage nuk e le kërkon e atë të full. Edhe normal që ti dnuot, se ju rrej njerëzve të full të veshe. A më nimi pra mnu publik, dikur, unë të dhe që misionin veç është të full. Qëshini publik, a i nimi ishe këni pun, burë në publikon e të prallë. Me valonin. Ande shkujmë ato pas. Kandidati pashë për dhëtë kandidati dy. Veç pak për shumë? A vede, është pak problem. Për që ato, zdo me full për që i ka? Të shumë, Valen. Hera por që pishë është që do dyja. Po? Kjo, a peti haru emrin, s'po më i me mojnë atë emrin. Po, dhe po, ki probleme mojtë manë emrin. Kumri. Kam probleme këtë i shumë. Kumria, a bjen me letë. Kumri me më thira, atë bjen me letë. Kumri? Po, kumri. Hanëm shahabën? Po, ba, në cilat bjen malet në menë, që ato të rëtë? Po e qartë, në këka. Okej. Po e qartë, në këka magi. Shukri. Okej. Përshëndetja. Përshëndetja, unë jem shukria, jo ti e shukria. Si për kalen? Nësë lupëm të kem, kompliment me në japë. A kina i sa me në dhohë? Kompliment. Në siklet, ku ke shumë. Sa që pas ka nevoj me dhona i kompliment. Sko në boja? Falem dirit. Në halë, këtë duar, në halë. Pas në nevoj. Sa mërë ti kështu? Kompliment ati kena dhohë, valen, vërë që si janë vrejt. A, si kanë vrejt. Sa ki dhohë kompliment? Si kanë vrejt fartë komplimentet, e këmë dhonë mirës komplimentet, sajdes. Sajdes, mirës, po. Dhe dy kandidatë e këtë tjera. Për dy kandidatë e tjera? Për ato ka i kopustë. Jënë bukra, valëm, shamë rajt, bukra jënë. Për mdo këtë sajdes, ja ka marrë Rinatin për kufja, i këtë thonë që kam t'i pruj për kufja dhe ratë. E meriton. Ta. Si meriton? Jo, jo. Se ka bo vete? Jo, se ka bo vete. Ka shgënjir shumë. Ka shgëni? Po. Se? Pse duhet flasësh ti? Po ma si fëthoj për këto e kishë gënyu, edhe unë të them që e kishë gënyu edhe ti. Ti ku e di? Se ki pos në orë me morë me kerë, plus ki pos mi pru diqka, edhe nuk e ki bo. Po, aji ka folu shumë keqë për mua dhe unë se kam respektu. Ato nuk e di. Ke folë keqë? Atë gjë nuk e di, më falë. E din aji. Këshu që... Këse drilon? Dikush ka shti që të. Dikush ka shti që të. Dhët me këllu i që të cënë. Ja që të perlë. Nga drinë që ja dhët me këllu. Drilon? Dikush ka shti që të. Dikush ka shti që të. Dikush ka shti që të. Një drejt që i madhë ka zirë që të. Se po më të mu me hi këllë. A të kashojt direkt, apo kini i pëj dikuj që të kashojt? Jo më kashojt direkt, a i vetë, personalisht. Të kam shojt unë? Po. Edhe ti di shumë mirë dhe e ke blok? Mos kam... Blok, blok, blok? Po me ditë...
Ka qenë i pirë, e jo, në dhe me koni i pitë e di shka thuja vetë. I femër kur nuk ofendohet dhe nuk shahet. Apo jo? Më falja, më nëshme të regu, nëse të këmëshoj të kështu... Lje, veç kërkoj falja, ti më falja? Jo, jo, si kërkoj falja, se nëse këmëshoj. Okej, nuk duha falja fare, ti është mos u falja fare. Kësa i ka thonë dikush, këta shodri lunë, të është vjen kështu bënë shodë. Orë, ti dhe personalisht ti, e më jotë. Ja, s'ka shansë. Në regullë, ti më falë, se është femë. Nëse të këmëshojt, më falë, po së të këmëshojt. Se, ku me ditë, ke më rëveshë, ka të ugin e kush në emën të A ka falës në e kusha, ka një sfanë sot me bo? Nuk ka falës, po unë e këmë emrin drillon. Ku më ditë, më kone i drillon tjetër. Po pra kishën ti, e më i jotë. Po qatë kam thonë? Po ti e di shumë mirë, unë zdo përmenë fjallë që ti ke thënë. Jo, ti pas ke harru shka këmë thonë dhe po thuta shumë këshoj. Unë di që të kam respektu, apo jo? Unë e pedi për shka i ka thue. Mu ke shkuptu di shka? Po, shumë ka ke shkuptu, unë e pëmdo këtë që po full për... Ta shë të bërë me përmen njerë, kështu për e kon live me Fatmirën e Ismehumit. Apo? Po, dhe ti ke përmendur diçka, një komentat. Jo, ne komentoj shka ka Fatmiri, bile, jo që të këmëshoj, bile, fëllë shamirë për ty. Nuk duha të komentoj fare me të lutu, se nuk është asë fjallë për të thënë, asë koment për të përmendur. Ka qenë e porën, se të ka zhjetë ty një të po, po, të ka zhjetë, të ka përkra, të ka kalëgju ko është beli. Une kam full mirë të kësë, kam komentu të tjetër kush, po ku me ditë, qysh një kanë për cilë fjallë të njerëzit. Qysh të Ma bëki fatë mirë, pëse s'pi thu vetë sa i disë? Kësoj jep shra komplimente, bile. Jo, jo, së është fara jo, e ka që fillu fare. Fatë mirë bën ajgorës edhe për mu edhe për mirën, bile atë kujtojt mira, kërina yeah, lajtë. Yeah, leni këtu ajgorë, leni mos të thëni të tjerë kërë ju vetë. Komentoni e mas ne pa harroni shë po komentoni. Urna. Ka komentu që ashtë të se ka menu që zvjam o Saidja, ka thonë hajtë jarë qeni koment. Po, e kjo mundet me qenë. Ka mujtë me bunaj shako, kështu, po... Nuk ishte shaka, jo që më të fetë, lukë. Po se ka me ndu që si a bjen ku, fjeta në ajtë këtë të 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 Drinë që, që është bësa i desë, që atë bo një qika, bë për kundra zë o s'ilë shumë mirë me ty, e bë lekin e këtë i bashkë, e i ke kënua. Ma drinë që se zbën. Bë ku fjetë? Po ku fjetë blie në mërë, se së janë në mjera lekë. Sa i bjen, një më një, një avat, dy avat, sa më nësikur. A i thë, thjesht ka menduar se unë nuk doje më në emision, dhe thjesht e ka shkojtur atë gjë, edhe ka ishë. Kjo duhet të jetë e vërteta. Po. Kjo duhet të jetë e vërteta. Kjo e vërteta është që unë e këmë komentu, për këtë sa i idën, po nuk unë komentu keqë. Ki komentu mirë. Kam komentu mirë. E vetë për folën të një këtë ma bebe ma. A më në den? Kam thonë për shambull, kam komentu, ka fatë mirë, kam thonë. Thuj sa i desë, qështu, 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 qështu. Po s'ti orë këtë me për Instagram, dojnë me të duha unë. Po jo nuk të drejnë e folën të një këtë ma bebe ma. Po kam pengën për masë. Nuk niva se janë nësë ngucat, mos koku fërë. Okej, shka më ndonë për vojzat e adhërim? Po valen, shumë bukra të rjatë, mashallah, shqyrë që kanë ordë, i presëm me ngrëtësi. Po pëmdhimet mira që metë pa komplimentë, mirë jetë të dokë shumë bukër sonte. Jo, mira është të veçanë gjithë, kështu që falem dhejë. Okej, okay, jetë të dokë shumë bukër sonte. Falem dhejë, të të përrajt. Të gjithë ashtë. Nuk ka normal allurimi, definitivisht njerëz. Valen, dhe ishta me thonë edhe që... është ka po. Prit pak po rej. Po dhe po rej, vizh do shta mja bo qejve nëse me të pak komplimet të mëllu. Që ma po uf, Qejve na, për ti i vogël ma po mu qejve na. Ti e shumë e mëllu me ta po qejve na. Po e, këmërës të ti e shumë i vogël, e rrit. Jëmë të e po një gjelëzit të mirë, është valen për qikat e reja, jëmë të e po që të kupi gjelëzit se ka menu që është the one lady, shte që jënë kret lady, shqesër që jënë lady dhe jënë femna dhe jënë shumë bukra. Bravo valen, ty bravo që ke pru. Bravo dhe. Ka laj për forë se dhe mision e kalun? Qa? Qështë juve duhet të dhe qështë duhet e arse? Kur kanë karshi i zje dhe opcione sa dush, qesin kajde, e qesin poshtë ato atë tjetërën dhe me kërdhen. A kur i le vish me një, se me ka stilojmë, ka e vish me një, vish me dy, di që më sme, mi u vlu këtu.
Nuk pa dine, s'pa dine. Fidan? Po, valon. Si je? Mirë, shumë. Do dhonë, tash të veç edhe Adërën që se vjen emision tjetër kompletuar, besoj nështë ta krejt, nështë ashtu e nalë ma shumë, po besoj sa për mjanis, njerë mira. Qëfar mendimi ke për vajzat, pasi që e kuptum që vajzat po kanë mendim të mirë për ty? Fidane, kështu një qik, Fidane, ashtu një qik. Fidane, kështu një qik. Falemderit që kanë mendim të mirë. Ha? Falemderit për tyne që kanë mendim të mirë. Rajta. Falemderit sërë për këto. E, për mirën e dimë se mirë është që tri episode me neve. Shka është? Tri emisione me neve. Kotra. Kotra, po bravo, falemderit për... është me neve, ndërsa për gocën e dytë, Magen e cila i dëshrojmë se ardhe. Edhe hyri pak me një arrogancë, me një gjelozi, së mujtë asë vetë me kuptu se dy atë këndë përzime. Nuk hini, spajtona që të me Fidane, nuk hini me arrogancë, nuk hini me gjelozi, po hini me sarkazëm. Do me thonë ka bua sarkazëm. Nuk e kuptova mirë se thamë fillim, nuk kom hi pa ka shumë për to, ose se kom atë menim, edhe jo, thami, tani u këthy... Tu thami një të gjithë, thame e... Tani... Falinderit, para asojim. Edhe tani u këthy, tha, ka shumë femna, e këshirin shumë femna, ashtu. Po, një se kjo ordë. Dërsa, dy gocat lartë, sa Idja ka qenë edhe një emision me neve, një se kjo i e rikëthy, edhe gocat rritë. Ajsi. Ajsi. Një shumë i bukur. Faleminderit. A vano në këtu replikë më bo? Po. Arrogonë se jam pak. Je pak. Po, okay. Jam. Po, gjelozin ku e për më falë? Jo, gjelozi është ajo nëse i thuti një qunit e ka shumë goca e këshirin e për cilin. A ti ka një... Ja, unë e kam për ty, po thuti. Po, shprej, ajo paracitja jute që te e bërë, i ro ashtu. A, do më thonë s'kam, po ty po duke. Jo, unë s'tash, unë s'folon, s'kesh të folo ty. Nëse... Kjo vetë tha, kjo vetë e tha, po nga e tha, po fillim, që... Jo, e gabim se kjo këshirë mirë. Kjo vetë tha, e këshirin shumë femna, po shumë femna kjo përshkë. Kjo buni sarkozë. Gjelozoj për ty. Prenc, mos e jam moj vetit kështu nalë, se zbanë, me ne malësi. Prenc, po thëmë, mos jamoj vetit shumë nalë, se zbën. Jo, nuk jamoj... Nëse je i bukur, moj e venin tanë, vjena e femna të vlerësën, unë jam të full të më ngënë, falem dirit shumë. Kur të vjena e femna të vlerësën, qitë pikë, a ti je i bukur shtu, a shtu, e që je i bukur me para qitje... Asë më duhet lërësimi e teqë. Urdëna? Asë më duhet lërësimi e teqë. Asë duhet, ane? Gjelozin kë e pe. Po, i ro ashtu. I ro për ty. Se une, kur i thom një gocës... Magi, shumë e qartë magi. Ki shumë meshkoj, atëherë unë e kom një ditë qka për qka pithom. E... Ja. Ja. Su shke heq. A ban pak me ndërryja jo? Po me shusho, për qëtë punje. Fidan, një vajzë, për shambull më me përgjith një moshkull, nuk do të thëtë që ka vajza shumë ofër dhe mësë me dashtë. Është... Ka shumë djali interesant, që po bë sarkazëm e sene. Harrë ata, ose e përzjedh një... Kjo ke një takim familjar. Një moshkull që ka pëlqen dhe i tjera, ose si pëlqen me pas pëlqen dhe i tjera, po kuptën e jo. Aja mërë me shprej mendimin e vetë. Kjo ke një njëftim familjar. Me thjesht. Qa ka ndohë? Apo me vullon e? Që për kesh? Me ty. Unë s'tash ku gjo dashje të fornë. Aha, thash mu s'po të na i sen. Jo, ku gjo. Aha. Mendimi jam kja dashë ashtu. Falëndrej shumë për replikën tonë. Falëndrej shumë që asje, po mendimi im është i ro ashtu. Kaj! Në të rinjë. Ja këna një zërë fshi vetën ka një herë. Ja një fshi jo veç. Falë, po hia. Kur din një live me... Së kum nejtë ashtu, kum nejtë. Po në nësa, kemi shka është që ku? Qisa ku më bo? Për shka më fshis? U munu njëri më mshef, po mshef në alone, me qëtë ku. Ku shu mshef, aman? Ty e më e mshef. Se qka e mshef, une? Po ti e mshef. Ka lejti nga më flokët sot, që të më qifesh. Po, pra të arsye. Uuu, që shë që ha? Që të më qifesh. Po, mshef. Njëri më mshef, po mshef në alone, me qëtë ku. Ku shu mshef, aman? Ty e më...
Më jam shef. Se çka jam shef unë? Po ti jam shef. Ne jemi me flokët sot, që të më çifash. Po e rronë, kesh kjo, ha. I dha prandaj ke kopur flokët sot të që të më shefësh. Njerës ke shumë e rronë që kjo, ha. Dejmë, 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 dejmë. Se vrita që të sanë, ishtë nëjësë. Po, pra të arsye. Qëka në nështë e punës së të kuptoj? Kjo për do këtë më qëllim. Qëka i të gjujtë fjollën? Urno, kur ta foqë një fjollë të eksoje. Për qëfar mirë, për qëfar mirë. Kur e ke bëhë të e bëjë dhënë, që ato bëdo në të. Po qëka ka lidhë me muti për muatë të bëhë të shaja të të mbushët ketë, musë më të rëzënë. Ajo po menon çfarë? Nëse më intereson pra me ditë, pse po thotë? Jo, jo, unë e kap ti më thosë që as bëlesh këtë diçka i thotë kësaj pune. Unë s'kesh të po hiç, atë ka dhënë drejtë. Mu kanë të rrus diçka si çetër ka, mu s'kesh të po hiç. Po shi, ti jam këtu jam fal. Ti gjithmonë vizllume se. Ti jam me domestos. Po mirë, a vizlloj si ti ma çorri. Bash ose as 1 milion me domestos, as. Apo dela ti bën në bash të dy? Ja, ja, ti. Ti gjikoj të dyve blen punë. Ti nuk jam. Se po ndryj valla jam. Jo, po ndryj, ndryj të tema. Po me kon, po çka majë, çka, çka, pse? Asnjëherë s'të rrita. Konsol. Ja të falëshoj. Kur vjetin ti çka ka fol? A ndikon? Po vjet jam. Çka? Të falëshoj. Kur vjetin ti, po me kon, po çka majë, çka, çka, pse? Asnjëherë s'të rrita. Konsol. Ja të falëshoj. Kur vjet. Ti çka po dën me thon? Çka po dën? Çka? Çka po dën? Çka fol ti? Çka po dën? Çka fol? Çka po dën? O çka fol? Çka po dën? Qa full ti? Po qa, qa po dan? Antigon? Po vajtë jam? Qa? Ma rëtë thonë që magim duke tha Shon vojza apelqenjën princin. Jo, princin nuk thash, e thash që më syndrën e lofët, se unë qëtu jam. Princ nuk përmena kur u prezentuva, qëta është të përmena. Po dhe shtash, qëta? Una mëse ki vetën shumë qef, nëse ki e ki për ato që t'njerë, ju për mu ose për këto ose, ku dygjohë në fillan. U njef t'ju magi mu. Ur në? Ku më njef mua, aja që më njef, ku shumë njef mua, kur kur shumë njef mua? Cëllat vjen këtu, se po më duke cëponin një mirë. Cëlla femën vjen këtu, do me të njuft, pëlqen që tu në paracitje, ku dygjohën që shikiti sanë. Po, po dhe po, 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 po më stoj ke gjeluzu, pëson s'ka marrë të ja. Po mendim jam, a zuzet të të rëkoja? Jep, e jep. Po është mendim jim. Po, oke, mirë, e gëzofsh mendimin. Regull, të rashikojsh. Falem dirë. A të rashikohet mendimi? Po, mundem të rashikohet. Anti? Ta gëzësht të rashikohet. Ashtë një situatë këjtë re? Po, më valon përgjësi, po zhvillohen, tashme, kajmë fillu me u zhvillu gjanat edhe e shof që... Ka mundësi të rashikohet mendimi? Mira, ka, është për kujdes që me e këthi borgjin, e shof që... Ska pas asë gjëti për të këthir borgjë, Anti? Zhë. Ashtë i shumë mirë, s'pit ditë s'pot. Ka mi thonë? Je shumë e bukur ose pres. Ja, mente për ato ushtrisë po po nuk po rrit. Që je shumë gabë. Shumë të. Pse thu diçka që nuk ekziston? Mos ma bë me dorë se është respekt. U kry. Ja, po nin fjalon o të mdhim kryt shumë. Po ani hart ta kryin valën mos na jep mendimin. Po këta se kryin kurrë më bën final. E shoh që Fidani po mundohet ta dallëu që s'ka pas kur gjë më mirën. E kuptueshme. Është Fidani që nuk i pas, po unë nuk thash Fidani ka provu me u revanshu, po thash Mira ka provu me u revanshu. Kërkoj falje. Kështu që ti nuk mundesh me qenë dikur të Mirës, edhe nuk mundesh me ditë si kjo po ndihet, se më siguri nuk keni arrit dhe atë që kjo me t'i kaldu në ndjenjat e veta. Unë e shof që kjo mohon të në kohën që ka në interes për ty. Edhe unë mendoj këtë rast i pajtona me Antigonën që është i mshef emocionet e vetë, ose faktikisht edhe pse nuk po mërët me mshef që atë shumë, se po vërre në mimikat të tyres që endje ka interesim për të të thejme, se ndje një, së që me i me thonë, po interesim për të endje ka, i zhën interesim, për që i vjen nga gjerëzia, që e kohë, nuk mundet me shprej. Por veprat e saj e kalzojnë të kundërte. Saj përket magit, shifet që ka ardhë dhe dënë me kaltu karakterin vetë të fort, ajo vërtet e ka një karakter të fort edhe është një vajzë që artikulohet edhe bukur din me kalzuat që ka me ndonë.
po mbefason për të mirë Ajsi, inshallah e kam qëllu emnit, sepse po artikulohet, po flet, edhe pse unë e kam mënu që në këtë mbizion aja nuk kam një hap gojnë, ishtë hera parë e saj para ekraneve të televizive, kështë që një duar të rokitje. Ishtë ja flet të ojnë, po ka njërë dhe busqesh ja flet, për sharmin, urna. A tu pse flet ka që? Që kjo dashë në? Tash më duke të se i kena disa dhizat... Ne, borë, që s'pogodzoj me folë, pa që i kem të shilë... Shifet që ka kimin mes Fidanit të dhajësit? Kimi, këtë lëndë, kimi, biologi, geografi të në. Se po më atë shumë sa... Deshta, ajo, në fakt, ish pali luft e gosti, kurse Fidani e këtë e murë si gjelozi, si simpati të magit ndaj tina, që nuk do të kisha thonë që mund tjetë, sepse magin e njafë kur dashurohet, ja njafë gjestet edhe ftyren. O Antigona ashtu si tu? E njafë të kur dashurohet? Nuk kam qef Fidan me mund me mdërhy kur e japë mënimin tem, masa ne i vazhdan. Sa për këta djem tjera, la nuk i shof as njonin të interesum, as pak për as njonin për i vajtë. E ka bema Antigon. Ha dhe! Të një dhe tu. Jo me lujt në fanë, kështë lujt në fanë. Jo mërë ketë që në shumë letë, më thonë, po belë që në ketë, ta më thonë, ketë pimarë, është shumë letë ashtë. Jo mërë ketë që në, ta mënë. Jo me lujt në fanë, kështë lujt në fanë, në mërë. Dredhe i pak mustesher. Ka dalë ka dole. Pa do më pithëm, ka dalë ka dole. Aja e bukër kje për mbelqen, asoj, ashtuk, së bëna. Si cilë e ka të dvirtë, okej, e ka, komplimen. Ja, mësja shto, se sa për shone u fokusu një. A, u fokusu, okej. Jo, mas ashtu se tani, si jem fokusu, amo. Nuk është diqka e bukër, nuk është e pëlqyshme, edhe nuk ka rezultate. Ska, nuk dhe. Kështu i pak puna që është. Ka që ka diqka për të thënë ose për të cejkër fjesht po bojnë debatet kota për mendimin tem që njerë flakë pa lidhje vele do të me dhjim me së të ty të ka dhonë një shpres, një fjall, një kipëlqyem një diqka, hakë marrë e mirët Në regu prapo, ajo ka pas përqim për ty që këshu. Po, unë s'kam pas, se më ma këthi bërë, s'kam më këthi më... Po, është i nati femra sa jo. Por në me gjithë. E, kryta. A kime fulj më në regu? Fulj. Ashtë nuk jam takuar, ashtë nuk kam pas të shantë, se me unë jothë më shumë. Pre të takrynë këtu naltë. E, kryet? Typing. Regull. Minimi jam është papjekuri, me thonë, pëj mires. Ashtë fakt, është gjest i gabushëm, se më nëshmja kështu i burqin të ja pagu një kofë, a bëdhe të duhë pak macarish, ju të boshej, se pak i kohë do vjetë, nësë i kohë, po e pa pjekët, gjest i gabushëm. Gabushëm për juve i durë për mua. Po dhe i durë... Kena me rëndili, më pjekë më shumë. Më baraj kapitulli. Juve i durë për mua. Po dhe i durë... Kena me rëndili, më pjekë më shumë. Godet adhurimi, këna me lënë dilni, më pjekë ma shumë. Më baraj kapitullin për këtë vjetë. Unë pëmdoke që të më baru shumë sa në zonde, jo vishë këtë kapitullin. Unë sa po shënë, se këto që ka pojtu ti... Nuk e dja do e pranoj meshkujt këtë gjë. Atë dalim takim mirë, të këtë gjë që ka bë. Unë e pranoj dhere që ka ku mirë alfabetin, pe osë dhere në zhë. Kër te krynë këtë alfabetin, e thujna mira, ki halo me shtu, thëti, jo i thëmë... Unë e të është avesh një pytje me bubë. Po që kjo nuk ka befasi kjo është Befasi është Të djenë dikusht jetë riri qëtët Ska me shku 2 dit që kjo edha qitë Rëhë, me rëhë, rëhë, më rasim që që bëtë emnin Kime në qitë pru, falloj e mi dashër Se kjo e ka stikur stint Në rrët Po që ai person ma orë ti qëtu nuk je Se për 2 dit, one nuk jam Pan me kom të tua Po jo, mërë, se më s'ka ku shumë Mira Po du me t'a bo një pytje, me shmësojnë më. Je dollë me Fidanin t'a kemë. Po? Para takimit, Fidanin TikTok e ka post një shej edhe ke marrë t'ek dhe bu screenshot. Je ke kalzumë. Edhe jeni dollë në t'a kemë. Kejt okej.
Po qysh ndodhi ka shpejt dashuria, thithja gjakut, mrena 3 ditë me dikën që dashurove? Çka po më intereson? Kjo dashurinë ka çfarë për çfarë? Kjo është më intereson mu, qysh ndodhi me nerë thithja gjakut? Ti mund ta tham jashtë, nuk ka nevojë me fol çto. Çfarë flet Saide, lutem? Po se ti me fizra, po pra, ti me fizra, kjo me fizra i bini që ju jeni të dy dhe po bëni loj këtu. Fizra, Saide. Edhe kjo është, edhe kjo mund të më shenjë vërtet, si këta po na bëjnë loj, këta dy njerëz. Mirë. Valonën e kisha thonë sa çe thithë mos mi lomra ndo. Po, a bën loj vajza, bën diçka më thon. Mos mi lomra ndo. Po na bëjnë loj, këta dy njerëz. Valonën e kisha thonë sa çe thithë mos mi lomra ndo. Godet sërë është pavërimi. Qëta që a thitë të më svillon në rama. A ba në i vajza, a ba në diçka mi o tonë, më stëpëni. Vesh putje, më stëpëni. Po ti pa në feja. Po më bandë dyshë më rasimi TikTok-et është ta? Co në rasim e vla. Qaj që? Qire e vla. Qaj që? Qaj që? Qësën? Co në rasim e vla. Qaj që? O moj mo. Qire më lajë, e bëjë që përrajë që kësën. Atjere, thonja popullore, Kinji, Buti, Thith, Dynona, ndryshën, ndryshën, personi X, i Thith, dy persona. Unë e kam e vjeshtë me të shtështë. Në vynë me ditë, edhe shtë në iva. Kua të shku mërë kjo botë, që më kam arë versatë. Dash? Saide. Valon. Ornan t'i gunë bëjë shalap në e përmanë në i sanë. Se valoj sanë si pëtë marrë vesh. Karol i rëmë t'i jetë. Menoj që Mira ka inskenu gjithë këtë zhurulti lidhur me shenë, sajnë qafë. Ka mujtë mi thonë motrës vetës e kujdo tjetër mi abo vetëm për me mujtë me e nëzitë gjelozin e filanës. Nuk është të mërtet. Ka jo të anoj... Ka dalë, mështë i puna. Nuk është të mërtet. Se ajo, mrapa kur ishim neve, mrapa skenat, të që kam dikë jashtë, edhe që aji e ka bo. Tani... E qëka nëse të një doli motra? Për 3 decë mund të do të dhe mja bu. Nuk e besoj. Kjo ndodhë për 1 minut, lo. Thithja. A mundët me ndodhë, është një dhe përqimi për 3 decë, nuk e besoj që i largohë për e te. Jo. Sta ka mundë mundësim për të përshamë për 3 decë, kësha menu që i largohët. Së ma këllon mundësim të trajket të këta dhe në tonë. Në këtëm, se së pëmdo këtë shumë. Je, si tema është që fësë është të vërtit o skandal. Që fësë është të vërtit o skandal. Në do me ditë, ta është a të rajtë këtu. A këtu pa kanë dhe në vërtitën, a ka rajtë në backstage. Spekulim. A dishka është spekulim. Dolin se anë të zbuluan. Një është ju që di një është dishka... Aja e pranoj me q Ajo vetë të deklaroj, bërë i ftes. Po ti për minuti më rëta po të është... Qysha kam dika jashtë? Jam të njëftur dika jashtë, se kam jashtë. Se vjen këtu pro upko? Me upko, veç për ty me upko qështu. Për mu? Po veç më të këshyrë kështë të bërë. Ja, s'kom që e foni të... Ty nuk moj asë gu? Ja, të lutëm. Ty nuk të moj asë gu me asë rëmoj se më të vonë nuk moj. Më falë, bërë në sinqerë, para qaj ashtë që e të njëftu, ta ka bërë që qaj qëto, apo e ke bërë vetë? Po me frisë. Ama sinqerisht, jo, sinqerisht po të bejti. A ke bërë vetë për gjelozi. A bërën kaj drejt? Po, drejt. Drejt. Ket. Te rrugë është tona e dvejtës. Serëzisht po të bejti, sinqerisht. Te edhin që pa hilet dhe bëjpi. Vesh ka te ike, shuj. Në kom bërë vetë. Ja, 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 nëse, nëse, stop. Po shakjoj mëte! Po më së majek mëte, që do të rajtë së sënative? Me fshi strymës, jo po blikujnë a fëtë, ma. Ej, e di që duke shma madhe, e di që e vetë 19 vjeqare. Skenorët e Leonardo DiCaprio's. I kuptoj, që farë do, seni që tha sonte, për fillimit e dhe tash, gjitha
verzionet që ndrove edhe për cilin asnjonin mos përbësoj, po s'ki nevoj edhe pse 19 vjeqare me nabot trikat 14 vjeqare. Si po nga... Shka përdo me thome i gica? Apo a tri shtu apo të hejt si krej? A ti e di aty nga kërgën si në aljem. Po qysh ti e din? Ose le ta zhvillojmë që shduhet këtë emision ose ku zhë kërkojnë? Po ti e pëngi sa i mirë, na kërtojnë, po anë ide e këmbo vetë. Po ti në shtimi ka shqysh, qysh me bona emision... Be këtë mua abete ta shqy, ju keni drejti me besu qka të thamone, ju qka menon ju. Po, qysh me përpethu? Ja, ja, vërtet. Po ti nuk i drejt me full, qka po jebë zë? Po cilën me ta besu? Se po jebë zë? E vërtet, na i besu. Ja, ka daj këtë. Ka daj, ka daj, se... Nuk mundet me të besu një njëri kur te, për shembull, i përdor 2-3 verzione për me thonë një sen, e nuk mundet me të besuaj ty. A beden, që se thu 3 herë një sen, të në senin e njëjtë, për verzione ndryshme, atëherë bëhet një pështjellim total, cili nuk mund është me ditë as thejlbi të vërtetës cëllë është. Kështë që e mani, mani më kësi senë. Po me sy. Po më... Për që ataj kom gjitë dy përsy, mësë më të pa më mirë, po më të trukë. Qërë, së do më po me sy. Kjo ka bërë shajnë për me roa dhe me furnë, për qëto se bepi mirë. Dhe se s'po ki lafti për me furnë, për shëra. Vishë për shajnë të ty, po në s'kesh për të shkotu o marë. Qërë atë shajnë, po vrejë. Që këtë tem ka marë shumë dhe mendje. Edhe... Kërkasko kësë. Brilliant. Nuk mundni me të hekë vëmendjen edhe me marrë minuta televizive me gjanat të cilat janë të pavërteta. Bravo, Antigua. E, çka do që të jetë, çka do që të jetë, ju mundi me bo tri ka plane, mashtrime, spektakle, skandale për me u kliku ose në i sanë. Po baba këtu nuk ju le me rajtë. A përdi që unë e të vërtetën, do të zbulejnë, momentin që do të zbulejnë, atërë foli. A deja të e këmë thonë edhe në sezonë parë dytë, nuk kemë interesan që ka thonë të tjertë. Për mu e vërtet është për ty që ka thonë ti për veti. Për ato a vërtet është ka thotaj për vetë e që ka thotaj. Nas po dume me... Dhe i momentin si mbi 18 vjeqore fol një vetë. Ato ja u pranoj si të vërtet. Për në momentin kur me fakt e zbule që jetu rajt, baba këtu, ta qetë që tu që gullo mështë. Malon, unë nuk jam të desh me qitë poshtë ose së pëdume me qitë poshtë, po mos pjekjuria e kësoj, edhe mos mendimi soj, për bjen edhe gjelozia soj që ka mo, pe qëtë keqë, s'po menon, veç të bëjt ditë qka, qka nuk, s'po përputë të të kërkon. Kështu që, ti, shpreja gjelozien tonë me sanë ndryshe, jo me këto që shbonë ti... Po shita këtë aman, për Ridonë. Po për kanë. Për Ridonë, për ato nalë të. A, Ridonë, ti që pjamë, së di. Mos bonë ditë qka për me ronë sy, bile, ledhe mirë. Të më kërë e mirë një tim. Mirë tha mira. O kryba bajan. Mirë tha që valen, tha që rë tha dhe që tash bona dhe i gore, tha që tash përmoro më seriëzisht. Mirë, a bol tash me mirën, nuk është në regull, e bon njeri u një gabim, e tash me hypë në qafë tanë. Jo këtë si ka që ka pas logik me bo, ka që ka bo, publiku le të vendosë a meritan mira me najtë këto apo jo, nëse mira ka lidhje jashtë normalishti se ka venin këto, e gjitha tjeret, për nuk duhet ashtë tanë mi u gjujtë në qafë, pse e boni që ta që e boni. A mundin i mi dhanë pa kapsin të kuptojmë që ka o puna? Jo, dhëtë vetë të shenë a gjujtë mirën, ma të voglën. Mirën veç ka e fërcojnë këta dhëtë vetë atje, qëtu që pofollit veç mirë, asë pofollit asë fidoni, asë ta ideja, asë këtë shtjetër. Ta shumë këmira më falë, vetëm edhe më bëjët për që ka e në të folë, apë ditë. Bravo, Antigone. Nuk ka diçka i gabesh. Por nuk ka diçka asë për mu krenua. Unë e krenuna me vetën që janë shkja. Unë e krenuna me vetën që janë. Por nuk mund është mu krenu se e rejtë e publikon. Po anë i shka që e rejtë e publikon? Mos kofta dhe kjo se janë bro. Nuk e shka publikon që
vlerëson atëherë. Po shije sa kam vlerësu ty deri tash. Muam ka vlerësuar atë, mos u merr fare me mua. Po shije. Muam mos u merr fare, se nuk je ti askush me u marr për mua. Po as ti nuk je askush. Po për ty jam, për derisa ti nuk di me vlerësu. Po shije brapa meje, se po të thotë. Atëherë do shkoj me një vlog marketing dhe do themi pas pak me pjesën e dytë të këtij emisioni ku do të folim për çka dëmton hakmarrja dhe dyetën. Gjithë ata që po përkrojnë këtë emision duke filluar nga Moda City, një butik modern dhe fucave dhe salon bukurista fejzave. Po, erën me veshje të për... Mulejzës e mirë. Mona Lisa është... Ai që ka zatu Leonardo DiCaprio. Fajza? Shumë bukur, shumë bukur. Për ndryshe, miliona estetik gjithmonë me... Kështu që i falemnderoj gjithmonë. Ke mundeni mi gjetë atje, filler bëreja. Edhe shumë me qëndru në skenë, edhe me pas publiku shka me pa. Kështu shkon kjo puna, raport, marrëdhënie, një si marrëdhënie dashurisë, marrëdhënie në punë, shumë marrëdhënie të tjera. Po veç këtu pikon marrëdhënie të dashurisë kjo gjallë luk, valjen. Të cilat funksionojnë veç kur jemi në rregull, kur nuk hakmerremi ndaj njëri tjetrit edhe për gabimet që na ndodhin. Tema sonte do të thash do të jetë për shkak xhelozisë. A dëmton hakmarrja, duhet hakmarrja apo s'duhet? Hakmarrja për shkak të xhelozis. Gjëja tim interesonte, me thon drejtën. Në çështë për shembull, hakmarrja për shkak të xhelozis. Vorta për çka? Hakmarrje. Sa për shembull, nëse më ka hakmarrën nëse e vret dikën, sa të rije të bua vej për penolje. Po... Ndë një hakmarje vogël, s'po di, më vërëtë për çka, më vërëtë qëfar lojt hakmarjes. Po... Unë s'kisha thonë me bu hakmarje, edhe unë s'kisha thonë mas por me pas i not hish, edhe... Do të me lanë i natin pas. Po me se qili si tim thjesht replikojmë. Qka dëmton, tek dëmton. Antigon, përgjësi për... E patëm sonte një pozicion të papëlqyshëm, të palakmushëm, të padëshirushëm, e tutje, si rrjedhoje një xhelozie, edhe një tendencë me ranë sy. Mira duke marrë parasysh që është shumë e re dhe nuk e kupton ala konceptin e këti emisioni, e ka bo një lëshim të tillë. Besoj që edhe publiku edhe gjithë kandidat kena mja falë, sepse u bo shumë e madhe tema një vredi, i cili është, ne e bonim një pauzë dhe e kuptum që është provoku nga veta jo, se e bom nga veta jo. Ka njerë njerëzit nuk e dinë njërën se si me të rekve mendjen, nuk jo gjithmonë ja qëllojnë njërën si të mos kur janë treja, une... Njerëz, komentënja, a është e nevojshme me të rekve mendje, vartë për çka me të rekve mendje, po mendoj që vëmendja në gjërat e gabuara është dëmtimi vetë vetës. E përkrahi mirë në atë qka ajo ka guxim me bo, se është prapë valon shumë e guximshme atë qka ajo guxon me bo, nuk e kupton limitin, diku përfundon guximi edhe bohet tepric, ose bohet arrogancë, ose po edukate tutje, e kuptoj edhe këtë gjopë, po në përgjësi njerëzit kur dashurojnë, shpesh nuk kajnë arsye për veprat e veta, sepse dashnia shpesh nuk arsytohet, edhe si edhe në këtë rast. Edhe sjellit dhe pasojë dashurisë nuk arsytohen. Tha që është guxim, po guximi kur... Guximi i tepërt është budallallak. Unë e mendoj këtë sen që guximi i tepërt është budallallak. Thot guximi është trimnia, trimi mirë kanë thonë vjetrit më shumë, për nëse e manë vetën trim, kur gjithë të tjertë
Cëllmojnë, atëherë nuk je bashkëtrem, po thojnë këta të vjetrit pak trem budal. Ska nevoj më bo, duhet gjithmonë me pas për krajnë e dëgjithve. Në këto raste, kur e shë vetën që po mbrenë, që po mbronë, vetë vetën me një guzim të tepruar. Guzimi tepruar nuk na duhet, ashtu me ndojon. Sonte, Dash, po? Ti me për pak marë. Se është, ja lecën, bile sot o pak, ja lecën edhe... Ose... Dhe që me i bo kesh një tjetrit, ose... duke me ndu që mujnë me afru në atë mënyrë dhe largojnë. Balan, unë mendoj që hakmarrja nuk është e mirë, sepse për shembull një person nëse e bën një gabim, mundet personi tjetër nëse u kon pëlqim ose ndashni, me avanzhu në tjetër mënyrë, jo në hakmarrje, se hakmarrja bjen deri te ndeshi konfliktit ose bjen deri te ndeshi që me bu njëni me për tjetrin cili po bën shumë më keq edhe me vazhdu rrugëve shumë më të këqija. Kështu që mendoj që njoni duhet me lëshu rrugë. Person... Njoni, cili është ai njoni? Po njoni, pa morë parasysh, ose femra, ose moshkli, pa morë parasysh cili kam pos gabimin, njoni duhet me lëshu rrugën, se nëse lëshën rrugën edhe vazhdojnë rrugës tonë në drejt, atër nuk i mero, dhe më thonë... Cak, pikësht vjetë dhejë të konflikti, përshka kësa së njoni nuk lëshën rrugë? Jo, duhet me lëshu. Cili? Pa morë... Cili? Qaj që dëmë ma shumë. Tash këtash nuk e din. Ja, do të më ditë që ato do të më lëshu rrugën. Qaj që dërë ma shumë, do të më lëshu për. Po, qaj që dërë ma shumë, do të më lëshu për. Edhe në familje, edhe në familje. Jo, dhere, jo, dhere. Po, edhe në familje nëse ndodhe për lamja, njoni person, për shumë, cilë është ma i ri, ose ko ma gabim, do të më lëshu gjithmonë rrugë, për me vazhdu e ma përpara që është. Se me vazhdu ka ca fytja, atër shkën deri te problemi më i madh. Unë, jo. S'po mund me kuptoj, shor. Edhe shë, me një shaj. Elshëm, baj. E lot lirë. Qysh e lot lirë? E lot lirë. Dosh, po pësa dosh, do të dosh, do të dosh. E, po atëre që s'pi bona shajeno? Ti atëre pi bjen që nuk... Qka? Po tha do të me qupenje. Unë e me pranu qrafinë ose... Me qupenje ku pëdhej fjallën që... Doshe? E te i kaloj? Jo, jo. Jo, të nuk tha me qupe. Unë e me pranu qrafinë, apo... Njoni tha do të më konë ma i qetë. Para se me ndohë, po ta. Pak se tu e shqërtu si duhet temen. Për me ndodhë revanshi, duhet me ndodhë një trathi. Revanshi ndodhë mas trathia. A duhet pa tjetër me ndodhë një trathi, ose mund të shta krysh në bas gabimit saj me kry punë, mund do krejt dhe mos me bo revanshi? Po, kjo është tema. Nëse revanshi vjen dhe i a është revanshi zgjidhje, a nuk është. Kjo është pytja. Për mund kjo është pytja. A është revanshi zgjidhje për me vazhdu një lidhje, se ndoshta, ti ma ke bo, unë ta kam bo, hajde ta bashku. Dhomi... Pyt, unë e kom po takimin me Mirën. Mirja ka pos pëlqim për Fidonin. Mirja ka thonë që kjo është personi duhur, që kjo është qështë. O dollë në takim, jo vëlla s'po bën tash. Do më thonë, Mirja bën me refuzu. Falja. Edhe na moshkët, unë e kom thonë fillim që bën me refuzu. Nëse nuk të pëlqen, nuk mund është me vazhdu halo jetë manina. S'ka kemi. Aja ka qenë, po, aja ka qenë tim tjetër cilën vishë kemi të i kalu. Orna. Vëllë të qaj pytja, kur thaj hakmarja, si thanë t'i vënë a revanshë hakmarja, po, unë mëne që hakmarja nuk, ndashni nuk ka ose nuk duhet me pas. Shembol nëse unë e këm dosht, një qik, shembol dhe dhem ka dosht mu. Mas nej, hu pëlqimi, hu dashnia, ose ndodhë nej trathi, ose dishka. Tash, me morë, me bo hakmarin, nuk më nejë se është. E që është gjithja? Se zakonisht ndodhë revanshi, ndodhë revanshi. Po gjithje s'ka, po... A duhet... Se tha në tikuna që... Në që se përshamu ndodhë të rathia me e mirë, asë të mirë, së është mund ndodhë, mu largu për ati personi, se sa me këshirë me bo hakmarin, ose mi a këthy me të njëjtër monedhë. Sepse në qërse e këthen ti me të njëjtë e monedhë, atëherë nuk e kem bush boshllëkun, nuk e kem bush boshllëkun zemë, po thjesht e ke hapë edhe ma shumë plak vetit. Qërse u bo një dzero, të ja bëjë dhona të bo një një. Mos të gotë, po, është gjithë e ajo dhe revanshi, sepse që fse bonja një, i në mësut është me bugolla, thë ta që vi bojmë dy një, se ma bënë dy. Valan, do shmonisë edhe qëfar gabimi ka qenë ajë.
Varet e çfarë gabimi, ndoshta ka qenë ndonjë gabim diçka i lehtë, diçka që s'është çaqiron, mundesh me bë revanxh, apo ndoshta nëse ka pas tradhti, ka pas dënisën tjetër, ai nuk ka revanxh aty. Për vetë se ku është limiti ose, për me caktu, ndoshta ku është lehtë. Ta humb nuk ja kthej. Unë mendoj valën që ç'ky limitin e cakton vetë personi. Vonë se nuk nolet një me një, po vazhdon ky. Vazhdon ai noti për shkakun. Sa ide? Momenti që ajo ndot, pjesa... Tim të lidhë... Pes për... O shvendime... Ollë me trajtu në atë mënyrë, edhe a qëtë ku fetë, smerë vesh, ditën e mirë. Ti a që qitë, po ti po mendon me a qitë ku fetë edhe në të arënë. Jo, jo, nuk është largëm. Kur nuk e dene storja, më së prajë gjikane. One, po ju du me ju spjegu që jo edhe nuk i rëvë në pivojzave aty, kur ka ardë gruja vetë në vizit, ka thonë më nëzërë një filan banorin se du mi përqafve shpinatit. Një farloj revanshi që e bën një gru e cila është shumë e përkushtume ndaj familjes, shumë e përkushtume ndaj burrit vet, shumë e përkushtume ndaj familjes vet, edhe një jetë e tradhtume. Ajo është shumë e tradhtume e shgënjyme ndaj asaj lidhje, edhe tash na thëmë jo, ajo s'ka drejt mu revanshu. Tash prapo është e pa njerëzishme. Edhe në këtë anë, edhe në tanë. Kështu që nuk mundë në mi përgjësu të gjitha temat. Se cila lidhje individualisht i ka specifikat e veta. Po, normal, edhe, na duhemi ajo. Ka raste kur revanshi është zgjidhje, ka raste kur revanshi nuk është zgjidhje. Do shta ka jerë, revanshi shërben që partneri për balë vërtet mu nalë, se është po, se sa dhemë. Për që ato jemi të marrë mendimet lloj-llojshme, sepse se cilera së është unikat po. Në vete, edhe për thunë nuk ka zgjidhje të përgjithshme. Shemi të lypë zgjidhje specifike. Ne jemi të menu cila rrugë njeke, së përthojmë vesh një rrugë duhet mas mire edhe cila është... Mundet me qenë e kom shti me gjeluzu pa e bohën atë punë. Shumë normale. Ajo jetës vetën, jetës tamë. Unë e kom posë shumë presion prej sojna edhe posë shumë presion normal të në temë. Për men personal temën, do më thonë jetën temë. Okay. Unë qikën që e kam, do më thonë me grunë e parë, është do më thonë kër i nëndo shumë normale. Ajo jetës vetën, jetës temë. Unë e kom posë shumë presion prej sojna, edhe këm vazhdu, do më thonë, nuk jëmë hakë mirë. Po, që këm dosht, unë e fulli realitetin, më shumë, kërë mëra në gjëmë, i këm lutë zotit o zëtë, kishë mu këthy. Êshtë normale, se këm dosht. A jo ku ka ndo, jo ti? Jo, jenë ndo me mirë këptim, po dashni jem, që është dashnin që këm posë, kërë mëra. Po, kërë ardhë momentit, do më thonë, une, jëmë stabilizu me jetën, këm vazhdu për para, mandej ka ardhë për më këthy të këthimi më basë thëmis. Po. Më basë që i këstem. Ka lypë këthimin për më këthy më basë që i këstem. Pa të më dashni s'ka posë. Që i këst ju i përmëna? Dë më tonë veç ku ka fik dashnia dhe e to. Që i këstem. Po që i këst ka të bojnë me temën. Tamës, tamës, se one rriti që i kënë. Që i këstem. Okej, po në atë ku kone ju i. Po jo, jo, se ajda jo, soj në ashtë, po one kom rriti që i kënë. Po okej, amo së një hupë që i këstem. Që që ti pëmënush me morë vëmendje? Ha? Ti pëmënush me morë vëmendje? Në rregull. Që kur fulli për jetën tam personale, kur fulli për jetën tam personale, ti nuk i drejt me... Unë s'kam drejt më të përzi. Për jetën tam personale ju. A mu jetë të full që to, e unë kam drejt më të thonë në shka nësë unë e du. Unë e shka shumë të full për personale. Unë e kitë lutem. Unë e po ku të nagin. Kjo që ka nga të regove ti është vërtet e dhimshme, por nuk ka të bajnë me temen. Se këtu kërkush nuk pas ka të rathu edhe nuk e pas nevoj me u revanshu. Po. Apo këpëta nuk ka këtu revansh. Po, po, revanshë është po. Dëshmija është shuar, nuk ka patur me dashurim i disi ush. Këtë është ma të për me full që kërë se vjetë dhe të ndomja, ka orë ndomja dhe kërë kanë të ndu mu bashku veç, është fik dashunia në atë kohë. Po dhe po. Kjo është ma. A këtu une pajtona me ty, që mija është i përbasht. Po, po dhe i përbasht. Sa dush në tonë është mija jem, është mija i përbasht. Së shveqy yte, s'ku shonë. Kërë vjen puna me takua dhe aja, ti su një thush që i ka jam, se dhe aja ku pjesë ato, a i bjen që shto?
Te apo do më dit më punë personale ashtu. Po ne di që se edhe mutra me Kosmin është don. Sart ma prek diçka vetë. Misionin. Çish tha? Çaç çyre vetë. Edhe kujt? Sart ma prek diçka vetë. Telefonin ton numri telefoni. Çyre mos dërgoj personale. Edhe ti aplikoni të kandidane në emisionin ton numri telefonit komuni me kandiduar është ky. Kaç ka person të temat nuk sosen kur do të flasim për temat e tjera në emisionin e radhës. Natën e mirë. U kri vërsat pështja laftë u shku ljëm, shu shku njerës. Dhe më dhe mira ka bo këtë sen për i nati, për shkak gjelëzis, që e ka po me shaj, pej pëlqimit malë që ka posën, tani i dulë kënë shesh, edhe met keq. Pra një është kaq kjo video për sëtë. Më sërëm e like, subscribe, share video, është që një të tjera. Ajë ditën e mirë, faleminderit.